Një dit, një njeri i urt e tregoj një shaka. Të gjithë qeshen. Të njëjtën shaka e përsëriti edhe një herë. Kësa radhe, qeshen më pak se herën e parë. Njeri i urt e përsëriti shakan dhe herën e tretë të pranishme qeshen. Mirë po, më pak se herën e dytë. A i e përsërit shakan edhe për herë të katërt. Kësa radhe, askush nuk qesh. Njeri i urt buzë qeshe dhe tha. Për deri sa nuk mund të qeshni për të njëjtën shaka 4 herë, atëherë, përse për të njëjtën plagë qani 100 herë?